Allahu subhanahu wa taala kur flet për ditën e gjykimit thotë kësaj. Thotë atë ditë besimtarët dhe besimtarët, ata të cilët e kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala, do të kenë dritën e tyre. Do të kenë dritën e tyre që është ndrit përpara në anë dhe në anën e djathtë të tyre. Do të besimtarët bëjnë dritë në ditën e gjykimit. Kjo është një prej frytshmërisë së adhurimit. Do të thuhet përgëzime për ju sot në kopshtet në të cilat rrjedhin lumej ku do të qëndroni përgjithmonë, thotë kjo është fitoria më e madhe. Imagjinoni njerëzit sot çfarëdo që u ka dhënë Allahu subhanahu wa taala prej bukurisë, çfarëdo që Allahu subhanahu wa taala u ka dhënë prej veçantisë së pamjes së tyre, sa janë krenar, ose sa e ruajnë, ose sa investojnë për të mos e humbur, ose sa investojnë për të mos e zvetënuar dhe për të mos u dobësuar ajo veçanti e bukurisë kështu më radhë. Adhurimi rezulton ditën e gjykimit me bukuri, po ajo bukuri nuk është bukuri do si do. Ajo është bukuria e cila shëndrit, është bukuria e cila bën dritë, është bukuri e cila do thotë është e veçantë, është e pakrahasueshme dhe është e pashembull. Po kjo për të veçuar besimtarët në ditën e gjykimit se këta janë veçuar në këtë jetë me adhurim. Këta natën e kanë mbushur me adhurim te Allahu dhe këta janë të denjë për të bërë dritë. Këta ditën kanë agjëruar për Allahun dhe kanë falur namazin, këta janë të denjë për të bërë dritë. Dhe këta janë ruajtur prej mëkateve, ndaj janë të denjë për të bërë dritë. Bëjnë dritë sepse jeta e tyre ka qenë e ndriçuar me adhurim te Allahu subhanahu wa taala. Kjo është do thotë frytshmëria e adhurimit që bën për Allahun subhanahu wa taala. Jo vetëm xhenetet, mirë po edhe para se të hyjmë në xhenet dhe të hapen portat e xhenetit për ne, Allahu subhanahu wa taala na veçon kundrejt krejt krijesave për shkak të adhurimit që ja kemi bërë Allahu subhanahu wa taala.